e qytashin Agotit. Mirëmbrëma, Klan Kosova, Robi Plaket, kur dëm vetë. Shëndesin diasporën, si gjithmonë. Qysh peqani me Ramazan, s'ju kanë metë edhe shumë. Hani, pini, e bërë një gati. Sonte e kemi një mësafire shumë të mirë, nga Drenica. Se Drenicën ka njerë që pengusi me Barceleta, ata po prekën, po sot e kam një vetë shumë të mirë për Gjakovartë. Urdzun, njoni që atje mropa, nomi së vo. Bendi, Frosina, përshëndetje, edhe sonte kena me knu diçka për Drenicën, edhe për legendarin Adem Jasharin. Sonte shkon kjo emision special për Drenicën, se po na i ndohën i kapak. A Gjakovartë s'kena mi përmen më kur. Vazhdojmë me sponsorat. Qashtu, Lashko, bira numër njën rajon, tash në këtë mujtë shajt Ramazanit, zdo me thonë me... Me shpak të drejtë e qitë mikrofonë, zdo me thonë me përdor alkohol, po është bira ma e mirë, definitivisht. Red Reni, jo, zemën prej ditës por me neve, edhe këta mi kam pru, tash i ka orkeq, deja që mi kam pru paleta, ma ka bloku garajën krejtë, kështu pi qefit mi ka pru, se përdin që e përdori ujnë shumë edhe në fitnesë dhe gjithkon, kështu që edhe deja kjo Red Reni mi ka pru do paleta u knoqa. Falim njerës edhe Red Renit. E kompleksi treja, e ku më thonë diser që aty ku ku morë banes vetë, me konë keqë se kësha morë për veti, kështu që në 7 bloqe, gjdo kati 5 është penthouse, ka me qenë një lagje shumë e bukur, për bol, s'pja për meni jem një sumit, ato i bu marketing papare disa bizneseve, kështu që është në veternik mojët veternikut. Mëse leni pa kontaktu me kompleksin treja, se s'kan me të dhe shumë banesa, edhe me qmime shumë të mira, e ndërtimi, kvalitet, numër një. Baci Mustafë, vishë me ponë Ferizaj që ka punu, që shi ka bu banesat, s'ka fjallë. Ason të kena me kënu kongën, mora fjallë. Me sponsora e krytëm për pjesën e por, shkojmë Barceletat. Buri me grun të ecë, rrugës, kalën njoni, ofër të në, edhe për vetë buri grun. A ke kë gjinekologjët dhe gru? Po vëlla i vetë ke. Ani pëse nuk të përshëndeti? Pa e ty be buri jem kjive shpidhën ma ka posën fëty kësëm nje. Bëma një allan të forë zëvotin për që me bo. Po te, e laj, anim se s'pët përshëndet, a jeni për lona e zënë aty, jo vëlloj, pa i kë, drejt, hinë aty. Një amis në këshyra e dhe ftyrat. Shkër një var i dri, shkër një var i drizin haqëllak. Edhe o këthypi haqëllakët. Shkën drejt në atë marketin ku shkruat, edhe e pytë shicin, këshi, a e ka me emni që të infletoret bërgjeve? E kiva la, që këtu përshkru një drizi bërgjë 170 tëra, edhe a i gëzu shumë a i në market, atën që ka ordhë këmë e fshi bërgjën. Pua, fshi e emnin, shici për gëzuat, shpefshin, shkruje haqë i drizi. E da me qëtë një 2 kila kefe të sen halot të mora e dhe shkru. I shpejt jem nërit. Testamenti i njoni që i kishë lonë para se me vdek. Shtëpinë edhe tokën një alok grus. O latë kohë që ashtu dohet. Kiret, firmën edhe 500 mjerën bonk një alok djallit. Se djallit dinë mi me punu me ato pare. Nja që nonë unë jam bastore, mas kurva. E lotem që më theke shneta është me rëndësish mja se porja, jalo patikat edhe trenerkat letë del në gërminet nga në.
Shtu që Patrisë bënu gothi. Se shpesh ma fan, kjo për e vetë. Sko me shnit. Edhe pasulit a fundit ke shumë është e shkurt për e lezeqme. O i loqk, se ma ki qitë birën ngut trakis. E se proma bëjshe masia s'karën si. Hej, edhe kjo rubrika robit bën hur. Sonte të kom njetë mi kritiku pak këto aterimet shqiptare që buhen prej gërbetit. Pse për rejnë shuploka në aeroplanve që të s'pojmë e kuptu. Kasë që më shku këtë botën e këmë shetit, nuk një që rejë dikur shuploka kur aterën aeroplani. Do me thonë, na sërë për epshim, sërë për epshim në aeroplan, du të gjenë në rezik të mekë. E të ashtë cëtë vjenë, aaa, këtë aplos, pasha, zëtën. E dojnë shqiptarë të jetën masë shumë, të se kanë qefë më rënue. Edhe, pasha, zëtën, njërën e fundit, kur këthujmë për i Zvicrës, isha këtë pak, sa ki po, kur t'ja njësë, me atëru pak, bjen shtypja dhe flenë pak, anë e këni. Kur ja ka njësë shuploka, jëmë qupi gjumit, ja pisha me tori, të cëllën konë kem të e desha me kopë, mikrofonin e te kopi, thash. Thash, falim njerës, vazhdojmë edhe me i kongë. Ata ishin ngonë, dojnë rejshë plokë aeroplanit. O një lëshë, më zbënja se sene, kini drejtë mu lutë, po, me rejshë plokë a s'ko nevoj. Edhe, pas një pauze të marketingut, vazhdojnë me Musafirën. E në vazhdim, e presim me një instrumental, me një jingle të bendit Robi Plakët ku dënë vetë, bukuroshën, mbretreshën shqiptare, please welcome, Gjuni! Qëre, Gjuli tash ka jetu në Finlande, në Londër e gjithë ka shetite, ketë, unë përdi që patët qef pak me një muzikë moderne me shti, po kja di me qka prezentohet, me qka futët në studio. Qa po ta mërmenja, hajde babuk, qa po ta mërmenja ty? Qa të thashve? Falim derit. Si të ninë, që qikën, rrugullën, e para, ne përgjdo nej, ka do që ka ardhë, kështu është atmosferike edhe e bonajen. Gjuli, mirë se erdhe, edhe falim derit që ke posë ko me ardhë, edhe që ke pranu me ardhë në Robi Plakët këtë vetë. Falim derit masë pari për ftesën, Robert. Knatësia është normale imja, ndihem gjithë më mirë në Klan Kosova, së më duke që 4 mujë gotin në shpenajta. Shpenimur ju ka do, që anejna e kemi posë. Po, për gjitha kur erda, unë diva shumë një, së më dokë sigur po hi prapë në Big Brother. Kërë gjak e najtë? Nja, 3 mujë, sonara, 3 mujë 3 ova, 3 mujë 2. Në ishën e zdiqka dit, a? Në ishën e 3 dit. Halal të koftë. Edhe je konë, super je konë. Falim derit. A menon që je bo fenomeni i ri shqiptar, shqiptarisë? Pytje e mirë, po më mendoj që në qofë se popullë e u më donë që shto që shë jam. Shpesoj që një frymë tre e këmë pru me mentalitet edhe me mënyre jetesës si që kam jetu edhe në Big Brother, kështu që pëlqejnë publiku edhe jam shumë e lundur që nëse jëmë bo fenomen për të mirë, shpesoj. Bravo, one të edin që na një jëmë që 20 vjetë edhe familjarësht edhe jënë mi konë në Finland të ju, na këni pri te për mirë, e ka një familje te për të mirë edhe të respektush me Gjuli, kështu që une e kumë ditë sakt që ako me ndodhë aty edhe qëfaro kjo, dhe më thonë kjo s'ka ndru asë një pikë që ashtu qysh është natural. Dhe se menon që nuk të vëtoj publiku ma shumë për me fitu venin e parë, qëka ka qenë aty? Nuk e di qëka ka qenë, mendoj që publiku ka vëtu, por orën e
mrëmb, mendoj që ka bo dalimi mes kush u ka një pori, dyti, treti, po si do që tjetë unë jam fituse, si që kam thënë edhe notën finale, jam fituse kur përshof publikun sa i zjarë që kam. Kjo është fitore për mu. Shumë pak kum pos kohë me për cilë, po edhe që i kanë qitë shto dhe ne për TikTok, ne për Instagrama, ne për qapo dijone, po shpesht e kum po kur të gjushin ketë komplet, po ne të të njovë ty kështu personalisht e disha që ja dela, dhe nëse kështu së ne nëzhen gjullin në ngësht. Jo. Po e di që të gjushin, adhe në kështu ndo moment e di që ko gja e kon e bombardu me për të ne, po ja dilëshe. Gjulli, për Gjullin, sonte e kena me kënu se sarë edhe në Londër kër shkaj. Bon atmosferë, edhe adin që Gjulli asë nuk pen, asë kur gjëheq. E këtë menojnë që kjo adin se kur si të hinë menjerë është këto atmosferike, menjerë energjike, kështu që sonte e kena me kënu, një kongë, jo vitë Gjullit, që Gjulli është nga Drenica, apo? Nga cili fshat... Skenderajt, komune e Sprelovc, komune e Skenderajt, po shati e Sprelovc. Kuja ka fillu lufta. Mese për kozit, kështu që, me krenari. Se na, normal, prej filimit, kemi fillu me Barceleta. One, kur këmë dalë për konvikteve, që aty ka qenë Roberti që ka bo show, edhe ka të regu edhe vito, kështu që mu mi dërgojnë. Tash, normal, që i ka mas shumë të për Gjakovarës, të ta vetë i bojnë, po dhe Drenicën ka pak e kunguz. Ane. Pra për më dojnë edhe kështu më respektojnë, me që, Robert, ka njerë për nanguz, këtë puntatë që thojnë Shqipni, Gjullit edhe Drenicës, e na këna më që që tash këna me ta këndu një kongë, Rosina, me bende rovi plakët gudon verë. Salim derit. A don uj, a don redrejnë, birë s'po të shtise, tis... Alkolin se pivish nëse kom t'i uj. Që uj dea, maj mirin rajon. Tavolina apo të pëlqen? Ko që një fartizojnë interesant, i e rritë në jashtë. Po, shumë e mirë. E para gjë që e poshë kur hira në studio. Si e i, bashkë të karotë. Që të gjeshtë, mujna dhe me hekë qëta. Që po heka kjo pashë. Pashë leje dash heke. Në kush kush e ka unën e ma dhe hekë, që të gjeshtë në shtimu. Qere ku e ki ujë, ti me ne qëtu nga këna me takru një kongë. Ajde. Thank you.
fjalë për Gjulin edhe për... Faleminderit shumë. Më të mirën. Vetëm nuk mendova që kam janë emisionet tu çojt, kështu që faleminderit që unë keni nderuar me këtë këngë. Se di që sot do me këngëzushëm edhe për, edhe mu martu me dy femna. Mu martu për një herë me ta shuqë këtë këngë. I thuvi çpak apo largoni maçanena se dish emocionosh, është një tekst shumë i mirë edhe Zoti e ruajt Drenicën, e ketë Kosovën edhe ketë fëmijët ton kudo që janë. Gjuli, ta o zemë, hajtë se ma ne kena me qëtim me kësisë të ti original. Edhe kon, edhe kesh, që ashtu e me dhone. Emocionet janë emocionet, do thotë kjo është një kongë shumë që adhuroj edhe i të edin paka shumë se kjo arte të familia jemë kur kini arme kënu, se na jena vipi një familje shumë patriotike edhe një familje që ka dhonë shumë për luft, edhe soha që këndohet kjo kongë edhe në Big Brother, soha që u këndoj kjo mëngjes, dhe do më dilqin lot ju që kam qeve me konga që dhimshme po, ti esh nga prejkë shumë në zemra edhe nga kujton traumat e luftes, nga kujton kohen kur e preqa bobin, e preqa familjet që me konë gjallë dhe mos me jatë. Edi. Ndëshmur ma shumë për këtë dhenë. Edi, shëqërin e mirë ta shkret, kanë kalu ato sene. Shëqër. Edhe ti e ke të regu vetën, ato i ke gzu dhe familjen edhe u takumat natë, edhe me bobin, me momin, me vlonë, kështu që... U krya e pjesë, mo. Shpresoj që ku m'jep një shambull të mi në Big Brother, që edhe na gratë, femnat, mune me konë gjithënshme, një frym të rejtë që mune shme konë edhe në lavanderi, edhe në beteja, edhe në debate, edhe në kuzhinë, dhe me konë gjithënshme, edhe tradicionale, shqiptare, edhe internacionale, dhe kjo jam unë. U ku m'lak mu mas shumë ti, se normal që ku m'pos ftesa na jemi këtu, një shpi, klonë. I përmen disa herë, bre, Robert. Po, m'kan tregu se kush dhe që ka pos me hidi, kush të këtë më dhërë, tu e përmarë parasysh, unë e kam edhe emisionin edhe kam kontratë edhe nuk më isha, nuk me gjithë ko, po kur u ktheva për Amerikës, i hupa një 8 kg, këm post kështu një turnene për Amerikë, edhe kur qësha të pregaditja të, e të bopite. I vetëmi moment që lak më isha me isë edhe isha i kësha këtë do kima. Po, valla, krejt kanë shtu një 3-4 kg, veç unë e kam hup kg për më duket në Big Brother, po për ndryshe normal ushtrimet edhe buka u konë esenca e Big Brotherit se... Qa kishe me botë, të nditin është me të botë debate. Normal. Gjumin që shëpër ishe, Gjuli? Një veshe lejsha. Në kuzhin një veshe lejsha. Të cepi tjetër e dhomes. Kresë, Gjuli, për dhe më... Vdovë keme dit. Me konë lojtore e furë, do të mi ditë gjdo dredhin që ndodhë në shpe. E di se edhe që është herat me shku në fitness edhe në Londër, kur je kështu që ti se ki problem për gjumin, edhe kur nuk pen, edhe kur je energjike, që ashtu me 3-4 orë, shumë e vërtet. I mush bateriat. A je taku me krejt për e këtëne që keni qenë aty me vedatin që shikim mua betet? Mirë me vedatin, mirë. A jetën e vetën, jetën temë. Qashtu? Qashtu. Vedatin e kemi, shok e kemi, qyshdo që ka qenë punë aty e debateve, mua beteve. A ke po që thojnë, shkon përshim me një shok ose me doke i shia, din që atër e vërin. Që ato e din malin që e ki. E din mani, po i dela jo, adin këtu po. Kështu që një njëri që e lem familjen e thmita, ne këne e pak diska, ne këne me orë mua beti, i dela jo, dhe kini najt 100 dit, kështu që... Nëjse, vedoti ka najt vetëm 50 dit, kurse na tjerë 103 dit. O, qashtu. Mos jashtu i na dit se s'ka najt atë shumë. Bravo, po dhe... Na falë një asë, i di edhe dit me logaritë. Jo, dhe po, normal, kush ka jipi... Kush u i pari... Ka gjysa edhe... Kush i një pari... Në vjen keqë, a? Kina, kina, rranje! Qërë që më të kanë zëjtë, Gjuli është në gjithanshme. Qëka i kishë shkru në letër atë dhejët? Të cilin e kishë postu në Instagram. E kishë postu, a e ka postu, a? A e ka postu. Por, zotin. Kur gjithë si kumë qëto vlafe që i këna po dhe mrena. Që i këni po krejt jo, po i kumë shkru në fund. Moje men do të me konë burë shqiptar mi mojtë premtimet. Për mu janë shumë rëndësi që kur është ta man burë do të mi mojtë premtimet. Dhe i ka mojtë shumë mirë. A i ka mojtë? I ka mojtë, dedikon. Dedikon, sva lidhje. E të dhe të përshim se këna këshirë kur. Ama e ka postu? E ka postu, vetëm fundin është. A, fundin, a, më fillim ati që të shmekon burë, se pas ka postu, a? Qëta shë posta jone? A, gjysëm. A, një shumë mirë. Cilat jenë planet e tua, tash, masë që ke bo fomë, masë doljes nga Big Brother, qëfar plan e ki? A dërë më nejtë ma shumë këtu, anë Londër, anë Finlandë, anë Gjakova, anë Tirana. Unë si që kam thënë edhe paras me një Big Brother,
na nifem pe 2008-s, kur kam qene famshme dhe në Kosovë dhe në Skandinavi, kur isha mes Finlanda, mes Kosova e të tjerë. Unë gjithmonë jam shumë krenare që jam shqiptare, rënjat e mia janë shumë me vlerë, edhe i ruaj shumë me vlerë, edhe për këtë edhe mundona me rujt edhe gjuhën shqipe, e me përforcu gjuhën shqipe, sepse kjo ka qenë edhe një shkash, pse ju më hin Big Brother, sepse kam thonë hoptas, për tash për e thamë në show-un tanë. Edhe jam shumë krenare që kam hinë Big Brother, më ka jep mundësia, mas por i falim derit ftesën që më ka bo Klan Kosova, edhe produksionit që kam hy, kam jep një shembull ndryshumë, mendoj prej që keni po deri më tash në televizion. Kam shumë plane, planet janë normal, pitet e Gjulit janë shumë të famshme, diçka më merë edhe me këta, mos me t'la ondë dhe ty kur t'vish për ju t'imeve. Po, diçka ka, edhe thjesht kam jetu besoj si që kam bërë dhe jetën në pravione, po, kam e najtë edhe në Kosovë ma shumë, tash edhe normal ju mbo dërë kompanit ma të mdoja në Kosovë që është Devolt, Ftyra Fineses, Bravo, Mili Finesa, bravo. Edhe thjesht e kena projektet këto, kena projektet edhe me disa kompanit ndryshme, kështu që kësa i dhe me keni. Bravo. Edhe jam shumë krenare që jam Kosovë. Po, shumë mirë, ti jem su edhe me jetu vetë edhe se ke pas problem kur, po prap këtu familjes i kia tje pa ta vinë këtu ma shpesh. Vinë shpesh, bo benona është vere zakonisht janë këtu, po edhe në Filon dultoj një herë mujtë, kështu që edhe tash mas dyjave do ikim Filon mi taku familjen. Naj fejesa, naj martesa. Ilojna në tardhves. Fik pytje. Fik pytje. Vare tash. Kush punon ma shumë, të në qatë drejtim, i ka ato gjëra. Që të veshje, a e ke pregadit vetë, a ta ka pregadit dykush, a ki me falin dhe rudikën? Po, është festimi që ma ka bo, veshjen. Super të bukur, faktikisht të une kush të kom punu me festimi ma heret. E si kresha kumni që më fustona për festimin. Ja, festimi është një djallë super i mirë, shumë i talentun, kush të punu ma heret, dhe thjesht jam shumë e lumtur që jam të e vesh fustonin e tina, korseti është shumë i mirë, dhe unë ka pregatit dhe tjera roba për intervista tjera, kështë falimderit shumë festim. A ke thonë të festimit që për mu më së lodhë fërt, adin se unë e qka të veshi? Po, bre, më tha, tha dhe një horën ta me ta qitë për mi, tha ty të rëmirë, tash falimderit, kompliment. Po, vishë t'ju ka të zojmë që këtë pjesën këtu pak që e kelon me qëllin qëtu pak qelë, që ti pa altis dhe kërkun heq. Që ti ka posë altin kërë e rëtu, tha moj, rëve, qëtë dhe kjo i ka metë pak si qelë. Pak. Ti e për mi, po e flokt? Flokt, normal. E dita a bozi për grimin, gent hair stylish, për flok, kështu që falim dërëj shumë dhe janë me mu këto, kështu që falim dërëj shumë dashni për ta. Qysh është puna që të bravo, po falim A gjironi aty ku pregaditëni, ku ndreqeni, se spedia ka pas kamera aty në dhomën e, shumët, kur një qupi gjumit. Gjithkun ka pas kamera, 36 kamera e në konë gjithandej, një kamerë u konë e pëshef që u konë dhomën e rëfimit, ato u konë vetëm për produksionin që kena folë, po 36 kamera ka ndërë gjithandej, edhe në vetësej kena pas kamera, për jenë konë pak të mblume. Pak si të mblume që më smendonë, aty po edhe dhe aja ku bënd tush është kështu si Po s'ka qenë problem, unë mendoj që kejtë jemi ambientu për 3-4 dit, kamerat, si i patum, si patum. Në me tonë si që nga për gjumit edhe në si moshkëli, kom do ato të mija, disa të buna goti, se në kejtë gjirosh, a? Po, krejt, kejtë i nga gjiru, non-stop. Super. Na kini ponë, ashtë tak, shu që pej 24 orë i nga konë kamera. E vërtet, ka gjatë shtirve që, apo? Nuk mendoj që u konë fështirë, fështiru konë ashta që kur të kejtë shpia të këthyke mbrapa do të kundër teje, edhe me mojtë vetën shumë qetë edhe me di që nervat e tua do të me konë qeta edhe mu merë me shdo njëri ndryshëm. Do të mja kuptu njerëzve tipin, të metat ndoshta, kur është i lumë të kur nuk është edhe thjesht kjo është një diçka që është e inteligencë emocionale, që na që punu i na shumë që 20 vite, na do të me kuptu edhe me klient kur të takohëm, ashtë në qefa nuk është, dhe ashtë dhe që e gjë u konë edhe në Big Brother. Unë e besej që i kësha, ja kësha dollë kretë që të me, adin edhe në 50 veta më më gjujtë, ma mërmenja se... Besoj që tipi ju e t'i shkon... O dhe profesioni jem, shumë kilometra kina t'kallu, me të lefan njerit i jëm taku, po qka kësha pos problem? Se dibes që më gjiru kur të flajtëve që në pëmdo këtë sartë që në apëgjumit e gjeni dërë që të nërë pijama. Kërhati. A kërhati këtë kusha të po? Beken e këm po të ofer, se i mojnë shë ofer këta që kisha për qefi ma shumë. Beka, po. Beka s'ka kërhati, beka ka kërhati koli beka si e konja. Beka,
si e normal. Beg a kërhat ke nata, veç e gjusha t'i shka me na i papuqe, beg shuj! Tani edhe Dafina ka kërhat kërgja shumë. Ua? Më që kepi gjumit me kërhame, po s'ka gje kuptohet se na bashkallakina jetu. 14 veta, po dhe që të po dhëm, veç atës se di që shja kësha dalë, se por kërhame. O, mërë Robert, me tërgu di shka. Dhe ka saboj, interesant, shumë qëhet një far lemze. Am përmen, dhe kusha që a bot se di. E kam pot pak problem qunat, unë vjen kërë. A kam pot pak problem qunat. Durën zamër, e kam shme. Qështu, edhe, kërë sabat, qështu isha që. Jo, vës, jaj që e ka pivi ogrën, vëqa i sani si ka që, tha, ketë mu që, nek du, nek kom. Tha, që të unë e s'pa bëjke. Ishtina pasoli një ditë dhe i thash, normal djemve, i thash mos bëni moqa se në hajgare, sepse na keni tërbu me erna në dhumë gjumit. E, u bre Gjuli, na i vetës, a dërë me të regu? Ishtë jemi me Barceleta? Me Barceleta mirë jena, përse të gajone. Se i kam që shtë të dhëmë në trona, si ti. Kumë premtu që bobit e nona se s'ka me folë, Barceleta pak trona. A dhe në një matë lirë? Ja, ja, mirë jena. Nëse kina i për drenicë të regu, vishë runa pak. Për drenicë që një, po më do këtë një qenë, të ju shku në stop të shpija edhe në katon aty edhe qysh mja bo, bre, adin, se për na vjen e për më vjen keqë, adin, e me të hupëm. Apo, në vëtë qonë Prishtin, ty bëndin më ardhë, adin, edhe njësët këmë me, apo, bëz, bam, me qenin e merë, edhe e lenën Prishtin. Nesër më në qeni po këthet, a ju, pëthirin familja, am dhe, qo po qeni o këthyje, ku jeti, o, në Prishtin, po ty me më pëti mu këthymo. A i qenë ju këtyje. I që kënë pak eronë. Eronë, ta shëve, ma mirë ka të qasim e... Ja, dhe është kallë me drenicën është dhe ajo që e shkela i me kera. Adin që jam shënë bëp njonit edhe veqër zënë, pak adin edhe e qëhët, fshijet, këmë falë, porë, zëtën se së poshë. Adin, aj, o, valoj, s'ki fajtë se ma shëmë Prishtin për i. Përri, se s'po duk në ka drenicë. Për Gjakovar ka shumë. E di, vëlla, për Gjakovar. Gjakovar dhe i qesin vetë edhe aty me nuk ja njën, ama më kanë dodhë, në komoran, do po letë që më kanë nëllë. Tha qëre, Robert, po ta folim edhe kësi heri, vesh, dhe me, në Ljopak, adin mësë në ngutë shumë kështu për Denisën. Po, i edhe shinkon pak matë vjetër. Gjuli, Sheraton Hotel, atrome nejtë, umro qatë no që i nëmë. Qatë no që i kja e bode. Qatë no që i nëmë. Se di që edhe takoha me familja të në darkë, kështu që kemi na këtë pjesën e dytë të sponsorove. Sheratoni, besojt ka pëllqyti, kështë ti shumë edhe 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 sa për Kosovë. 4 points by Sheraton, është maj mirë nëse ketë venet në botë që këmë shëtitëne. 4 points. Që shion në Amerikë, me krasu me këtë në Prishtinë, kë është me 48 yje. Të natë mirë atë ka. Solosi, s'ki qa full për Solosin. Vëtë që të Leopardin, që ma kam pru bëllë. Se të isha ti tigër. Kjo Leopard, jo që që par ullë, se ka edhe i ka shumë moderne, edhe që këto tavëllinat që na kam pru kësi heri, se na indrojmë gjdo sezon. Besë që unë e ma përpora e këshirësha që të adinë më karonë sy që këtë farë zingjiri poshtë. Ta shtë jam arë qani tamë. A jam zënë, qëfar qofë, qëfar qenë i ki? E kam të vogël. I vogël është da? Po, në është da. Nuk i vjam rrëmë. Nëshmi është i këtu në barkë. Në është da në barkë. Rrëmë. E, që herë do kërdo e blenë naj vetë që ta jopim edhe këtë gishtin. Që mi thonë, o bek, o veç më së përdhë. Bekën e përshëndesim shumë, që ka kërhatë se me përdhë jo. Eris Komi është agjensioni për marketing. Shumë i fort, lypë në atë në internet edhe e shihë një ketë që a bënë Eris Komi. Për marketing jashtë, Kosovë jashtë, lirështë kontaktoni me Eris Komin. E na e kemi, Gjuli, edhe një loj. Ajde. Qështë jemi aktrim? O, të jetë, o, s'ko sen që s'di. O, nuk o sen që s'di, po me aktrim si kam punë të fërtë mirë. Mënoj shë me aktru, po s'di so, shkaja e aktrimi jem për 30 sekunda që jam mura dhe mendjen vedatit. A po, a? Në Big Brother, thash, e logikova, logikova, se isha kishe fonse, edhe vish do shta mi të rëgu që dy gjërat i po shtërson gjithmonë në vicat e tu.
luftën e UÇK-s, edhe femnat, thash, po e bëjnë një skeç si femnat që i bën ti në skeçet e tua. Edhe u bë virale, kështu që shpresoj që e kanë kuptuar pse ku mbahet gjë. Se ke bua ata. Kështu që hajde edhe me aktrim shkojna. A di ç'është? Është, kime fol, kime kthyni përgjigjen telefonike. Hajde. Kanë me të thirrën telefon, kanë me ta dhënë një ofertë. Ti çka ju thua aty në vetë? Po kimu bë ç'je tu fol me. Okay. Çaj është një far aktrimi shumë i thjeshtë. Vetëm mos hash devolt, se me ta e kena takimin pas 2-3 ditë. Jo, jo. Me D është, edhe ajo me D po s'po të kalzej. Se mani më njëherë merr vesh që jo Dubai. Ja, Dubai, faleminderit, kena çu dikant tjetër në Dubai. Po. U bë komandant Dubai ato. Sa het flisin Dubai. Opa. E mu zonin me, këto plisin me zonë. E. Të qenë kësovë, të adho një rënë tulla. Ta që ti banë skeqet për një mesë, dheri ta që ka pot vetë me të njime. Po, a? Ta me të provume. A, shkojmë pro me rubriken Pulat e Robertit, nga Hepsi. A të karo me ongën në Heps? Po, unë ka ra, edhe në Big Brother. Edhe në Big Brother, a ju kanë sjellë aty po. A kam pru shumë të mirë, a kështë që... Fajnë të ishë kanë krimojt mirë. Po, ja i kanë ushqimin shumë të mirë, i kanë pulat e shnosha, si kanë asi pulat frizit, si më të përmeni do... Të dhëtë pulat katunit. Pulat katunit, ta njëtë nga përnu me pula, edhe në Dmitrovicës i kanë 800 punëtor, disa pi kanë ketë Kosovën, kështë që kena mi hongër dhe pula, apo hanë kështë të Unë shumë bili ha. Po ma ushtran. Ushtroj shumë për dhe edhe mi alo kesh nuk i alo bukes. Por zotin. Po vëlla. Përveç ushtrimeve me qka tjetër ta mërmenja që hup kilogram? Po me shumë qka, të folë për shamu. Se dhe kjo është një far kalorie që hup. Pa di, kona jo e Barcelita, akum të regu që tu. Shqiptari i hup 1000 kalori gjatë seksit. 7000 ty ju ka të zëshokë që shka bë seks. Themi pas pak me rubrikën Pulat e Robertit. Pro që kjo është e rubrika Pulat e Robertit nga Hepsi edhe Loja me aktrim. Okej. Kamerat e ki mirë, Gjuli. Po, kamerat pishot të levizë që shto në Big Brother e pasha, vishtë të lapak i tzzzzz, dhe disha që kamera është me mu, të bo stilon me menqazi, me menqazi shqiptari. Bravo, bravo. E kisha mara këto në menqazi shqiptari. Do më thonë, evrejnë ku po levizë e ditë që të gjeru, apo? Do të kone gjithanësh me nishë, me këto gjera. O në asë i glupi, bashkë e që levizë në gishtë në unë, Big Brother. Të menu që e po levizë në nena, po. Shkojmë. Hajde. Gjuli, je duke punuar stuardes në linjen e aeroplanove, e fluturimeve, vjen Dubai. Okej. A që ti dhe vojt. Je lumëtër me punën që e bënë pasi që paguar shumë. Për një ditë prej ditësh në klasën e portë aeroplanit, first class, aty një pasager i aeroplanit të merë në telefon për shamëll, që ta shiko me të morë në telefon, që pas në haru telefonin. Të e morën e leopardin. Qërë ta, shështu që e kena me lonë që tu. Kërërë që e rëzove? Super, aty ku derdhët, metët që ta zonë. He, edhe tash, po ta bënë kënë telefon, je shumë e bukur dhe punëtore. A dëshiron të bëhesh krye kuzhinjere në palatin tim? Ajo shek, qka dojtua shte? E të në dojtë zilja një dyherë. Gjuliana Nura në telefon? Mhm, unë falë, anglisht ashtë që? A, po? Selamu alaikum. Po? A, po, a i personit që ishte në klasën e parë të avionit, po. Tajtën e kaluar, po, që kishën fluturimin për i vjenës në Dubai. Mhm, po, unë falë, nuk të kuptova si e pa të emrin? Mustafa? Aha, po, tash për majmen. Mhm. Qka po? Okej, A banë me ditë arsujën e telefonatës? Okej, po më vjenë mirë, që ju pas ka pëlqyë shërbimi jeme dhe dukja ime. Po? Po? Edhe qëfar roge ke me ndu? Jo, në faktikisht pitet e Gjulit jenë bo hitë këto kohet e fundit, hitë, por pitet e Gjulit faktikisht nuk janë për të gjithë. Po më vjenë keshë, po në kuzhinën tënde ti ndoshta ke dëshirë gjëra ndryshme, une kam vlera tjera dhe nuk muj marrë me punu të këty të kuzhina jote.
Kështu që na vjen keq, faleminderit shumë për telefonat. Merri disa vajza tjera që dojnë ndoshta me punu. Kush është kot keq ato, po un thjesht jam shumë e lumtur me punën dhe me rrugën që e kam dhe kam arrit vet deri këto. Faleminderit shumë për teje. Jo, mirë jemi, edhe me Dubai mirë jemi. Shoqëri familja u shkon çdo dimër atje në pushime dhe un me ta. Mos keni marak. Faleminderit shumë. Hajde Mustafa, të fala shumë katër grave tua. A, 5 i kita shë? E sot mi? Aha, ani, ishala 22 të thmi del djall. A, ki qef djall? Hajde, ishala. Ani, vesh ka lovë që të mire, fajmë diri për telefonat, po, ka dhe femna që kanë karakterin shumë të furt dhe së mund është mi blime pare. Hajde, ka lovë që të mire, natër i mirë. E, ishala se kanë tërpi. Mostov, më falë se në ashtë Ramazan, vesh, në unë në takacija. Kalon pa vëzitje, kështë pa tekst. Pa vi melodike. Qëre, mytë e ki Mustafën që të vëtë kalëzaj. Bëdë mirja, bëdë. Po do të mi ditë, njerëzve mi të rëgu që e së poqët. E rësine në unë të aqivësha. Ka dole, bro. E të më amu, që kam përgatit muë? Hajde, të edin që unë kam shumë respekt për ty. Po më se më rikton shumë ofër zemës, okej? Se kum shkru dje natë, kur ma je apetit... Spori, falim dirit që më ke fëtu në emision. Hajde, shkujna me Robertin. Robi, i ke bërë 70 vjeqë. Dhe karjera e këngëtarit të ka përfundu. Kompania mo dhe Viagrave të thret dhe të thot, po kemi dëshirë të ftojmë të jesh pjesë e një reklame për produktin tonë. E din që është Viagra? Po, po, di, kom një për të. Keni për të. Personalisht nuk e njëmë. Jo. Në reklam ti duhet të testosh efektin e me një hershëm të Viagres. A do kishe pranuar të ishe pjesë e kësaj reklame rrëtë? Sinqeresht. E ta Viagra që shtilin me një rrëtë në në cilë. Kështë dhe marim dhjën me një rrëtë, ju ka që, Lidhja. Halo. Po? Që Viagra. A, din që një shqiptare e ka zbëllu këta Viagra, një është i gostivarit e i tëtuve se... 70 vjeqë. Po pëse s'pe thërë një Sabri Fizolona i 75, alo për kënën. Unë e me 70 milion muzikën. Jo, jo, falim derit. Falim derit, ma për para ri pa bo sen, po kom qef me kënu derin frymën e fundit tjetës teme. S'po di që me thonë, unë e nuk kësha pranu milion muzikën, ma për para kësha pranu milion femnat. Edhe në të po që ashtë një dhe në Sabri Fizolot, po të kalëzaj. Ja, ja, falim derit shumë. Shumir që i kini qita ato, se për ata që i kanë nevoj me krypun, po unë e se besej që i kom e posë nevoj, edhe shë si 70 vjeqarë. Së së më kanë metë edhe shumë, edhe sopi vjenë edhe 25. Ju dua shumë, prëdhëni sa ma shumë, sene që krypun për pleqë. Hajde notën e mire boshit. Gjull, me full kena full, me kojt kena kojt, me kesh kena kesh. Për fund, smëjën e ty me t'lonë me shku, pak si. Hajde. I tavolinës me kry. Bindi. Edhe kjo natë me hare, këtu të këne, në mesin ton, të gjithë kanon, koka vohë dhe kom, edhe piskom, s'po di e sen, ku shkom me ton, hajdi luj i gjullion. O, hajdi luj i gjyqek, mori shyret, e kale glit, sa paska lezet, hajdi luj i gjyqek, mori shyret, e kale glit, sa pas kalet, ojte luju qyqe. Ona një gjatë të drita, se qitë nëte drita, ta kalim sotë se në ka argjull, unë shponu në maj pari, qaj raktari, o qaj mafia, që krejte, ajte duj i qyqek. Bravo! Po ajte duj i gjullik, mori shyret, e kalle krejt sa pas kalezet. Ajte duj i qyqek, mori shyret, e kalle krejt sa pas kalezet.
hajde lujo i gjuni. Përshëndeti diasporën, se vetë je diasporës edhe ki qefti me përshëndetë për fond. Jo vish diasporën, për mas pare krejt shqiptarin, Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, Malzi, dhe krejt shqiptarë kudo që janë në përbot, pe ja ose Alisë Zelandës drejt, deri te Skandinavia që është fundi anena, i kështu që ju dua shumë. Te arushat. E falimderit shumë që unë këni përkra, e falimderit që unë këni bo Gjuli që jam sot. Falimderit. A kime përshëndet, atë dhejën, Kosovë. Përshëndesim edhe na diasporën, edhe familjen e Gjulit, edhe gjithë fasat e Gjulit, edhe robi plakët ku dënë vetë, gjdo të djele, bovaki, që tash këna me bua dhe të premten, si këna me kolë kretë. Natën e mirë, shifemi javën tjetër. Natën e mirë.